Jam i tronditur, Ardit Gjebrea i shpreh ngushëllime familjes së Shpat Kasapit. Lajmi për vdekjen e këngëtarit Shpat Kasapi ka sjellë reagime të shumta nga artistë, kolegë dhe emra të njohur të jetës publike. Mesazhet e tyre të ngushëllimit u publikuan kryesisht në rrjetet sociale, ku shumë prej tyre vlerësuan Shpatin si njeri dhe kontributin e tij në muzikë. Pas vdekjes së Shpat Kasapit, ka reaguar edhe këngëtari e moderatori Ardit Gjebrea. Ai është shprehur i tronditur nga humbja e kolegut. Jam i tronditur nga humbja e jetës së Shpat Kasapit. Ngushëllime familjes.